Islami në përmjet haditheve një Salat dhe selam për pejkamberin e lartë Kësisoj në ka informuar se salavati është mjet për pastrimin e besimtarit Për pasoj, ashtu si që pastrohet pasuria me dhenjën e zekatit Ashtu mund pastrohet edhe njëri nga mkatet Kur kujton Allahun dhe pejkamberin e ti Dërgimi salavateve për pejkamberin pa që qovë bitë Nga njëra anë është edhe falenderim dhe i ti, sepse a i është përpjekur maksimalisht për prudhjen e njerëzve. Dhe duke filuar që me sahabët, të gjithë besimtarët kanë arritur lumëturin me zbatimin e mësimeve të ti. Pikër ishtë për këtë, besimtarët, kur i dërgojnë salavate pe i kamberit pa që e qoftë në të, përjetojnë edhe për katsin e tyre në umetin e ti të bekuar. Ata e kanë me pasion dhe ndjejnë knajqësi nga që janë të lidhur me të dhe për shkak se shprehin afërsin dhe falënderimin ndaj tij. Dërgimi i salavateve është shpallje dashurisë për të dërguarin paqja qof mbi të, si dhe manifestim i lidhjes me të e me sunetin e tij. Shprehjet gjuhësore janë në mjete të rëndësishme për mbështetje, sqarim për lidhshmërinë dhe manifestimi i dashurisë. Por lidhja me pejgamberin paqja qof mbi të, Mështetja e ti nuk mund të reduktohen vetëm në disa shprejhje gjursore. Porosie e pej kamberit pa që e qovë mbi të, u është drejtuar shpirtrave, por njëkosishtet e jetës praktike. Ata që kishin jetuar së bashku me të, pasi i kanë zbëtuar në jetë të tyret gjitha porosit e ti pa që e qovë mbi të, e kanë pyetur atës se si duhet i drgojnë salavatët. Për jedhoj, Reduktimi i salavatit vetëm të disa shprehje gjusore nuk është i mjaftueshëm për të shprehur domethenjen që i ka dhenë vetë pe i kamberi pa që e qovën bitë të salavatit. Kras ledzimit të salavateve me gjuhë, nevojitet edhe mbështetja e zbulesës së komunikuar nga i dhe jetësimi i saj në jetën e jetuar. Te hadithi, personi më jafërt me mua në ditën e kiametit do tjeta i që më ka dërguar më shumë salavate? vëmre lidhje e fort, mi dispej kamberit pa që qofën bitë dhe umetit të ti. Nuk ka dyshim se ata që i kanë dërguar më shumë sa levate pe i kamberit pa që qofën bitë dhe që e kanë vendosur si gjduhet lidhje e besimit me të, janë ata që e kanë zgjedhur si uvzues, i janë nështruar këti uvzimi, kanë bështetur mësimet e ti për gjatë gjithë jetës dhe janë përpjekur të apërcelin të tjerve porosin pejgamberike. Njeri prej sahabve që ka deklaruar se për ditën e kja ka përgatitur dëshurin për Allahun dhe pejkamberin, i dërguar i pa që e qovë mbi të i ka thënë, a i është së bashku me atë që do. Gjithashtu, a i u ka tërhequr vëmëndjen besimtarve se rruga e hyrjes në gjenet u dhihqet nga besimi i fort të ka Allahu. Por pasoj, nga thënjit e mësi për me rezulton se salavati përveç shprehi e gjuës, Ka edhe për masën e zbatimit porosive të pejgamberit paqja qof mbi të. Për kujtimi i Allahut nga ana e njerëzve nuk mund të reduktohet vetëm në këndimin e tekbirit. E njëjta gjë vlen edhe për dërgimin e salavateve për pejgamberin paqja qof mbi të. Nuk mund të reduktohen vetëm në kufite salaveles. Përmendja pa ndërprerje e emrit Allah, këndimi i tekbirit, Dërgimi i salavateve si pas një prej modeleve të si përpërmendura, është mjaf më rëndësi dhe duhet versohet. Mirë po, dashurije për Allahun dhe pejkamberin nuk mund të reduktohet vetëm të këto fjalë. Në një përcjelje rreth pejkamberit, pa që qofë mbi të, janë qortuar ata që mblidhen dhe nuk e kujtojnë Allahun, si dhe nuk dërgojnë salavate për pejkamberin, pa që qofë mbi të. Në këtë rast, në fakt, theksohet se ata që do të veprojnë në kundërshtim me urdhrat e Allahut dhe etikën e të dërguarit paqja qoftë mbi të, shqetësojnë Allahun dhe të dërguarin që përmenden në formë dhikri dhe selavati. Fillimi i grumbullimeve për selavate ndaj pejgamberit paqja qoftë mbi të është i rëndësishëm edhe me vlerë, por selavati vërtet është e vetdija për të mos vepruar në kundërshtim me parimet e Allahut dhe që e të pejgamberit paqja qoftë mbi të dhe sjellja duhet të jetë në kuadër të rregullave të vendosura nga vetë pejgamberi, pa çka qoftë mbi të. Ndërsa të hadithet leti të zvarritet për tokë hunda aty që nuk më dërgon salavat kur përmendet emri im në praninë e tij. Ai që harron të më dërgojë salavat, që e lë salavatin, e ka humbur rrugën e xhenetit. Ko prace shta që nuk më dërgon salavate kur përmendem në praninë e ti. Te këto tekste janë qortuar ata që nuk i dërgon salavate pe i kamberit, pa që e qofë në bitë në qastin kur në praninë e tyre, përmendet i dërguari, pa që e qofë në bitë. Pe i kamberi i Allahut, te hadithi, mos i këthenin shtëpitua janë vareza, ndërsa varin tim, mos e shëndroni në vënd feste, më dërgonin salavate, sepse ku do që t'jeni salavati juaj më vjen, u ka tërhequr vëmendjen besimtarve që t'mos i kthejnë varezat në vende fest, kurse në një hadith tjetër është lutur që varri i ti të mos shëndrojët në faltor. Si dë qoft, pejgamberi, pa që e qoft mbi të do jeti knachur me besimtarët që i dërgojnë salavate, dhe duke pëlqyër praktikën e ti vendosin lidhjet shpirtrore me të pa që e qoft mbi të. Salati dhe selami janë shenja të rëndësishme për katësie, aq më shumë në këtë periudhë, që zhvillohet dhe ndryshon me një dinamik problematike që i ka noset seriozisht qenjes. Kjo e ndihmon besimtarin që të orientohet me porosin e Zotit dhe të pejgamberit pa që qof mbi të. Pikërisht për këtë, pejgamberi pa që qof mbi të ka urdhëruar: "Më dërgoni salavate" Pe i kamberi pa që qovë mbi të ka theksuar se a që e kujton Allahun, dhe madhron atë do të ketë dhjetë fishë se vape. Por një kosisht ka thënë edhe, a që më dërgon një herë salavate, Allahu i dërgon ati dhjetë herë më shirë. Si përfundim, salavate është një rast që të kujton obligimet ndaj i pe i pa që qovë mbi të, dhe një mjetë për përfitimin e shëfatit të ti në ditën e gjukimit. Allahu i dërgon salavatet në trajt lavdrimi, respekti, dhëntije dhe bëmirësie, për faktin se e ka kryer me sukses obligimin e pejgamberis. Me leket i dërgojnë ati salavatet për të kërkuar mëshirë prej ti, për të madhëruar emrin e ti dhe për t'ju lutur Allahut që t'i shtoj begatit për të pasha qofnë bita. Nërsa besimtarat i dërgojnë salavate për të shprehur dashurinë dhe lidhjen me pejgamberin e fundit, për të shfaqur respektin dhe përkushtimin ndaj tij dhe për të verifikuar se e kanë pranuar modelin e tij si mënyrë jetese. Edhe eksisoj natyrisht që do i çojnë salavate.